Shpresoj që partia në pushtet e shqiptarë BDI që të sa më shpejt të jap dorëheqje për shkak se shqiptarët nuk janë të kënaqur as pak nga ai, dhe të reformohet Partia Demokratike me zëdin Selëm. Po mendoj se me këto protestët që ishin tani, kishte shumë shqiptar, gjithashtu edhe maqedonas, dhe ishin të dy palët të bashkuar së bashku, dhe mendoj që qytetarët vetë, në qofë se dhe ai nuk largohet, qytetarët do të largojnë vetë. Kjo pakënaqësi do të vazhdoj, do të rritet edhe më shumë deri në rrëzimin e qeverisë. Me dhunë shteti nuk bëhet, ne studentët u rreshtuam me opozitën sepse na mbështet në qëndrimet tona, në arritjen e synimeve tona, sepse për fat të keq, me qeverinë aktuale ne nuk mund të arrijmë qëllimet tona. Mbi 350.000 persona si unë janë shpërngulur nga Maqedonia për të kërkuar një jetë më të mirë. Por unë si student nuk e kam ndërmend të largohem askund. Do ta bëjmë Maqedoninë vend më të mirë. Jo vetëm unë, po të gjithë janë të vetëdijshëm se çka po ndodh, më thon. Gjendja nuk është mirë, është alarmante, por këtë duhet mendojnë ato që kanë qeverinë dorë, do thotë. Dhe pasi që të gjithë janë ngritë në kam për me kërku dorëheqje, atëherë natyrisht që duhet dorëhiqen, po tash pritje kohe. Situata në Maqedoni është katastrofë. Gjithsesi ka problem. Në mbitje me probleme të politikanëve shqiptar, por ato maqedonës do ndërheqen e BDI-s, Vomëros, Grevskit, Aliametit, të gjithë të tjerëve. Tu nuk është gjithë ka në regull, asë gjithë është në regull. Ne rinia do në ardhëmërin e poplit, nuk do në përqarën shqiptara për Maqedonas që ka jena. Do në qëkem për para, jo me mbetë në basë. Me në të në më tretu shumë, me në të në shkatru krejtë. Në zna që momentano, ova nema të zgasne. Derisa kryeministri dhe qeveria nuk japin dorëheqje, kriza do të vazhdojë. Maqedonia me të burgosur politik dhe me ngulfatjen e autonomisë universiteteve nuk shkon para. Pra kjo gjendje në Republikën e Maqedonisë asnjëherë nuk do të ndalet përderisa të poshtrit tanë nuk do të veprojnë me drejtësi dhe aq. Do më thonë si student dhe si shqiptar i Maqedonisë, nuk isho drejtat e mia si student për shembull që duhet në takojnë dhe pataj ditën e gjeshme kam protestuar para qeverisë për një shpresë, për një të armë më të mirë, si të mos për studentët, sepse kemi pasur diskriminime.